Marveshje e bashkëpunimit mes fondit monetarë ndërkomtar dhe qeverisë shqiptare nuk parashikon kushte mes palve. Si pas me morandumit të bashkëpunimit për të marrë kredin për rreth 300 milion euro parashikojnë 53 reforma dhe cilat nuk cilësojnë si kushte për të marrë hua. Ky memorandum morandum parashtron programin ekonomik të qeverisë shqipërisë duke teksua reformat politike dhe strukturore që të ndërmeren nga qeveria për periudën në vazhdim me mbështetin e fondit monetarë ndërkomtar. Qeveria angazhojt se do të reduktoj problemet e lidro me borgjin duke i vendosur finansat publike mbi një bazë të qëndrueshme, të tul pasigurinë e trashëguar për bizneset dhe konsumatorët. Krahasoj do të ketë rritje të kërkesës së brendshme, përmirësim të sektorit financiar dhe ulje të deficitit fiskal. Qeveria është angazhuar për një deficit fiskal për rreth 4% të prodhimit të brendshëm bruto në 2014 dhe buxheti i vitit 2014 përfshin disa masa politikesh për mbështetjen e konsolidimit fiskal. Premtohet edhe një zbatim iniciativave për lehtësimin e barrës së rregullimit fiskal për individet dhe bizneset e vogla dhe përfshirin në bugjetin e viti 2014 e një kontigjense në rast të mungesave të ta ardrove. Përmirësimi administratës statimore do tjeti rëndësishëm për realizimin e objektivave të programit, pra shikojt filimi përgatitive për të kaluar tek taksa e pronës e bazuar në vlerësim dhe në vitin 2015 si dhe reformë në administratën publike. Reforma e pensioneve është një prioritet kyqa fatmesëm, parashikohet të filloj një përpjekje gjithë përfshirëse për reformën e qeverisjes vendore. Banka e Shqipëris mbetet angazhuar për të ruetur stabilitetin e të shmimeve si pas një kuadrit të synuar nga inflacioni dhe një regjimi të lirë të shkëmbimit valutor të loatëshëm. Instrumenti kryesori politikës monetare do të vazhdoj të jetë norma një avore e marveshje së riblerjes. Banka e Shqipëris do të monitoroj nga afer situatën në sektorin bankar për të garantuar se do të mbetet e mirë kapitalizuar dhe likuide. Ullja kredive të këqia është një nga prioritetet dhe Banka Shqipëris do të fokusohet në masat për katëse do të garantoj forcimin e standarteve për huat e reja, pritë që të rishikoj dhe ligjin bifalimentin. Ligjë aktual është i pamjaftu e shënve qenërisht në lidje me caktimin e afateve për procesin dhe likuidimin e pronos. Qeveria Shqipëris planifikon mare në masave që do të letësoj zhvillimin e tregut dytësor për letrat me vlerë qeveritare do të forcojt kuadri regulator për sektorin financiar jo bankar. Një reforme procedurave të regjistrit të bizneseve do të kjetë prioritet e lartë. Gjithashtu, planifikohet një sërë reformash në sektorin bujësor, masa administrative, në sektorin energjis, janë planifikuar për të ullur humbjet e sistemit dhe të zjerojnë bazën e paguazve të faturave. Programit do të nështrojt rishikimeve tremujore për 5 rishikimet e para dhe gjusën bjeqare pas tyre, bazuar në kriteret e performances, objektivat të tregues dhe objektivat strukturore.